Edhe pse jeton prej vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aktori i njohur shkodrani i humorit Sanderucci asnjëherë nuk i ka shkëputur lidhjet me qytetin e tij të lindjes. Mjeshtri i madh vjen në Shkodër me një show humoristik në Teatrin Migjeni. Në prag të Turbo Show ai doli në një konferencë për media duke treguar të veçantat dhe surprizat për spektatorin shkodran. Duke pas këtë rol i fjeko më shumë dispozicion se herë të tjera, e pas të arsyeshme që këtë show t'ja dedikoj direkt qytetit tem, edhe sepse jam, si i thoj, në fush teme, në familjen tonë përbasht, mundësit e oportuniteti është maj mal për përkrahje. Materiali që mundëm me qujtërisi është Broksel, ku nuk hinë nuk del, starton me ne gjonë që gazetarë, faktikisht ne gjonë nuk shklet në skenë, po a kena fut prej Brokselit dhe merret intervjist nga unë që jam gazetarë, të nejgjua gazetar. Materiali është në tri pjesë. Ka sensin nacional mëran, ka sensin artistik dhe regjizorial. Që do të thotë, mesajë është ne i men, nuk e kena marrë viston për me hi në Europë, por ne i kena hi e Europë së mëran. Kam pru një italiani cili nuk i del pensionin në Itali, po ka ardhë me të unë Shqipni. Kam pru tipin e galanes në lidhje me LKBTI-n. Ka një diqa shumë interesante në epilog, po mendoj që ja punu imësisht dhe me shumë seriozitet, si që është e vllaznia është vllazni. Ka gjithë shka, ka elementin e ri, elementin e vjetër, kaktart e ri, kaktart e vjetër. Shfaqja e mjeshtrit të madh do të jetë me datat 19 dhe 20 shtator në orën 19 në Teatrin Migjeni. Sanderucci rikthehet edhe një herë në Shkodër me humor dhe ironi, duke trajtuar temat e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, komunitetit LGBT, rënjen e vllaznisë nga kategoria e të tjerë.